shpenzoj shumë para në marketing, në televizion, në portale, shumë sponsorizime. Dhe çan ndodh që nuk e di fare se ku më hiqën lek, sa përfitim kam. Sa ky shpenzim, ky buxhet që kam në marketing sa më konvertohet në shitje. Nëse e ke edhe ti këtë problem, nëse mendon që kjo është vështirësia më e madhe që po përjeton tani në këto momente, atëherë në linkun më poshtë kliko dhe ti mund të rezervosh një takim me mua, mund të lëm një telefonat call në datën dhe në orën që ti do, kur ti të duash, kur ti të jesh i lirë, mjafton vetëm të caktosh në linkun, kalendarin që është në link, dhe kohë zgjatjen tënde. Mund të jetë 15 minuta, mund të jetë gjysmore, mund të jetë 1 orë, sa të duash. E rëndësishme është që në atë moment që ti do bësh rezervimin me linkun më poshtë, ti të jesh i qetë dhe ti të kesh prioritet për zgjidhjen e këtij problemi. Mos kesh ndonjë problem tjetër apo ndonjë mundësi për një gjë tjetër. Okej? Kliko poshtë dhe të pres në takim.